Kap. Si, siguri, si galin. E, me dokumenta. Kapi 3 mjerë, kapi. Sa re? 3 mjerë. Sa re? 3 mjerë. E kap 20 ti. E, Budalla. 5 vjeçë. Po që fleti, po unë isha administrator. Më mirë. Me dokumenta. Je bosi i Durrësit. Jo versioni i Durrësit. Mi mëratun mu, pam pam. Me dhe gjyqi më thonë mu sa don. Se fut në burg? Ja, unë i fut në burg. Po, po. Unë, e... I vunë gjobë aty? Jo gjobë, vlla. Ka, ka, a kënë shtypë, shë. Avokati im, o burr. Unë kom avokatin më të fortë në Shqipëri për aksidentet. E kom shoqe, bile, e kom... Ishalla është këtu, ishalla më ndjek live. Ja faltë Zoti shpirtin. Avokatja ime është gangsterja e Tiranës, gangsterja e avokatëve shqiptare për siguracionet. Jo kështu për krime për gjojne, nuk merret me krime me gjojne. Ajo do vetëm llove. Avokati për krime. Ajo milioner më burr. Që avokat jam mafioz është. Jo, jo, ajo është avokatja ime, unë s'du t'ja përmend emrin. S'e përmend, ja, ja, se nuk më. Orika. E çova, e shtypi makina këte, komshiun ton. Lerin. Jo, jo, të tjetrin. E çova këte, moje 32 milion e i. Kush më bërë? Kështu që, ishalla më spacit kështu rastësh. Por, kur të keni nevojë për në rast, kur të keni nevojë për në rast, Ndoni telefon. Ishalla nuk keni rast të vdekje, po është bobe. Bobe milionat i jep për 3 muaj, për 3 muaj që të tjerë të sorollasin. Ti jap asiguracion në shtëpi. Më shtypi makinë më shok. Më shtypi më bam bam higo. Pas asiguracion. Unë isha me siguracion, pa, i kapa.